Ka qenë kjo fjalla gjurmë poetike, kam këtë fjallë kam si porosi nga profesori i ndirë, tashme i ndirë profesori Isa Bajçinca, më thënë të gjatë të kohës kër isha në kohën si asistenti ti dhe tani më që i kam orët e ti, dhe gjatë të muhabetet, gjatë debatit që kemi pasë së doherë, më thënë të gjithër që ti kam fanë edhe në libra të në fillim, është porosi nga profesori Isa Bajçinca, nuk bënd të vdes është palen gjurë, ishte një porosi e ti. Kemi biseduar mbjaft me profesorin e ndjerë, kemi debatuar dhe më thënë në cilësine, a i ka qeni një si mirë i rrethon atë gjuhës Shqipe, kulturës gjuhësore, edhe mësimet e shumë të një ka marrë nga ajë, dhe më thënë, këto kanë të bëjnë më shumë me letërsinë sëse me kulturën e gjuhës, por me qënëse ishte koha që unë kam shkruar shumë në para sa kohësh, edhe vite, aty kemi poezi kushtuar vitëm 90, dhe më thënë, kur kemi pas kohën e regjimit, pas taj kemi shpërfaqat ato ndjesit, dhe më thënë, me karakter kombëtar, dhe i kemi përpiluar të gjitha, tani të mbledhura këtu, që i kemi disa edhe disa të pabotuara. Por, dhe më thënë, titulli gjurmë poetike, më shumë e ka marrë nga profesori i ndjerë që të la gjurmë në këtë jetë. Dhe këto do të jenë gjurmët e tua? Të para. Të para. Sigurisht do të kemi... Do të ketë edhe pas tyre, sigurisht. Unë i kam, shiko, unë i kam, pa tjetër, unë i kam edhe në aspektin shkencor, dhe më thonë, unë kam bërë libra edhe në aspektin shkencor, dhe më thonë që i përkasin drejtimi tim, por këto jenë të parat, unë ju them tani që i kam edhe disa libra dorëshkrim, bile njëra nga poezita të kam thanë që nëse mbeten tek poezia autori pazë, e kam librin atë, e kam poezin, dhe në fund them, këto nuk ju kërkoj të më votoni, për këto poezia, për këto libra të mi votoni. Unë kam menduar që do t'i lëtë dërshkrim, por me qënë se tani u votuan, dhe tani janë në duar të lezuazja. Por edhe votimi librave ka kostën e vetë, kostën ekonomike, të kohës, angazhimit të kështu më radhë. Si e kaluat këtë periud kohore dhe të finalizimi i këtyre dy librave? Shumë interesant. Thashtë që këto, unë kam bi 350 poezi. Këto i kam vetëm disa, të dhe të trijen të gjitha, dhe më thënë. Të përmledhura, nga koha e vitët 90-a, si student kam shkruar, këtu kemi disa nga poezi që kemi edhe të vitët 90-a, pas ta edhe pas kohës pas luftës, duke pa gjendin aktuale që nuk jemi aqmirë, dhe më thënë, në aspektin politik në drejtim të duhur, kam shpërfaqë ato idetë e mija, ato motivin tim që duhet punohet me shumë, nuk jemi të knaqër, zhgënjimi dhe më thënë e ka bërë të vetër dhe të vetën dhe kështu që nga zhgënjimi ka ndalë edhe disa motive, dhe më thënë disa fjarë, disa poezi, dhe të gjitha janë të mbledhura këtu në këtë libër të parë. Ndërsa kemi poezi dhe disa libra të tjerë të pabotuara.